Zbulohet një shtëpi bari në fshatin Pinet të Ndroqit. Gjatë një aksioni antidrog të policisë të Tiranës, u zbulua laboratori i kultivimit të kanabisit, ndërsa në pranga kanë rënë 3 persona dhe janë proceduar 2 të tjerë. Kurtivuesi Eriban Daja, 29 vjeç, u kap në flagrancë në banesë gjatë ndërhyrjes së policisë nën akuzën e kultivimit të kanabisit, ndërsa janë arrestuar edhe 2 punonjës të OSHE-s për shpërdorim detyre. Banesa ishte përshtatur për kultivimin e bimve narkotike me anë të llambave, ndërsa punonjësit e OSHE-s Qemal Hasa, elektricist, dhe Erion Mema, faturist, nuk kanë konstatuar lidhjet e palishme të energjisë elektrike në këtë ambient, në zonën që ata kishin në monitorim. Banesa në afërsitë të xhamisë në fshatin Pinet ishte marrë me qiranga 32 vjeçare Rudina Xhambazi, e cila është shpallur në kërkim. Gjatë kontrollit të telefonit të faturistit të OSHE-s Erion Mema, ju gjetën edhe programe për vendosjen e lotove sportive. Policia ka proceduar Adrian Mallikun, ndihmë specialist për policimin në komunitet, dhe kryeplakun e fshatit Pinet Eles Kaplani. Gjatë operacionit u sekuestruan 247 bim kanabis, 46 lampa elektrike, 11 freskuese, 120.000 lek dhe 7 celular.